Shënua dita e pare pranverës sot me 21 mars, lidhur me këtë në qytetin e Ferizajt është mbajtur një aktivitet i shoqëruar me mbjellje të luleve si simbolike kësaj dite, ku morën pjesë nën kryetari i komunës së Ferizajt Lulzim Aliu si dhe drejtori i drejtorisë së shërbimeve publike dhe emergjencave Arben Halili. Me çrast lidhur me aktivitetin e mbajtur sot drejtori i drejtorisë së shërbimeve publike dhe emergjencave Halili thotë se nuk do të ndalen vetëm me kaq, por që projektet ambientale do të vazhdojnë gjatë vitit edhe me aktivitete të tjera. Faleminderit për pjesëmarrje, siç e dini, si çdo vit tjetër edhe këtë vit kem parapova aktivitete të ndryshme në kohëdër të mbrojtjes së ambientit, mjedisit, rregullimit të hapësirave publike në përgjithësi. Ky është një aktivitet simbolik me rastin e fillimit të pranverës. Realisht dëmon dje ka fillu veç pranvera, po me qenë se ka qenë ditë dje, sot e kemi parapo aktivitetin. Kjo aktivitet i paraprin aktiviteteve tjera në vazhdimësi që do të ndodhen në qytetin e Ferizajt, konkretisht rreth hapsirave publike të gjelë për ta. Njëtën ko, këto janë përfshime edhe lule pranverore, edhe lule vjeshtore dhe drojt dekorativ të cilët do të mbilën hapsirat të ndryshme publike. Fokus kryesor do të jetë qendra qytetit, pastaj edhe hapsirat tjera rreth kryesisht porçet e ndryshme, mirëmbajtja e dronjëve dekorativ, mbjellja dhe kompenzimi atyre të thora dhe të dëmtuara. Dhe të njëjtën kohë, domethënë, janë aktivitete që në vazhdimsi janë parapo edhe viteve të kaluara, po edhe këtë vit. Risi tjetër do të jetë edhe vendosja e sistemit të ujitjes, në këtë rast sistemit pik-pik siç po e quajmë, sepse është më e mirë për mirëmbajtje të këtyre hapësirave dhe domethënë në njëjtën kohë kanë ujë. Aktivitetet do të parashihen edhe do të jenë ndjeni të gjithë jo për këto aktivitete. Siç e dini, këto mirëmbajtje hapësirave publike gjelbruara e mban ndërmorja publike lokale ambienti, po besojmë që bashkarisht edhe me qytetarët edhe me juve media ky vetë jetë vetë i hapësirave gjelbrume konkretisht vetë i mbrojtjes mjedisit ma mjesë sa që është ka qenë në vitet e kaluara. Drejtori Arben Halili ka shpjeguar edhe afatet kohore se kur do të realizojnë projektet e ardhshme. Pikrisht, tani për tani ndëmo nuk ka lule të mira verore, për këtë arsye edhe kem para po këto lloje të bimve dekorative. Dikon ka fillimi i muajit prell, pas përfundimit procedura do të fillojmë mbjellën luleve verore, ndërsa të njëjtën kohë pastaj do të vazhdohet edhe me aktivitetet për mbjelljen e luleve vjeshtore, sepse e dini që edhe në vjesht edhe në pranverë vazhdimsi kemi mbjell. Njëjtën kohë do të mund të paraqitet edhe drejt dekorativ të cilët do të mbjellen në vazhdimsi, aty ku ka nevojë edhe në varësisht prej kërkesave që na vijnë nga terreni. Pranvera si stim para lajmëron gjallërimin e aktiviteteve në natyrë, me këtë edhe nis mbjellja e bimëve si shenjë për ndryshimet sezonale.